Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin ton Shëndetin e fokus. Sot do të flasim për stresin. Çfarë është stresi? Cilat janë llojet e stresit? Stresi pozitiv dhe ai negativ? Kush janë faktorët që të çojnë në stres? Si dhe pasojat që sjell stresi në shëndet. Para se të kalojmë në ftuarin e sotëm, ndjekim një insert dhe rikthehemi. Jeni para një provimi, por nuk jeni përgatitur sa duhet, keni një intervistë pune, por ndjeni të pavendosur, keni një takim të rëndësishëm, por jeni bllokuar në trafik, atëherë ju me siguri po përjetoni stres. Stresi është mënyra se si mendja dhe trupi reagojnë ndaj çdo situate, rrethane apo faktori rreziku, qoftë faktor fizik, emocional apo traumë. Çdo njeri përjeton stres her pas here, megjithatë, persona të ndryshëm e ndjejnë stresin në mënyrë të ndryshme. Për shembull, disa kanë ankth, disa kanë shqetësime të stomakut, irritohen, disa të tjerë mund të kenë dhimbje koke. Por, jo gjithmonë stresi është i keq. Kur jeni para një provimi apo përballë një rreziku, stresi ju ndihmon të performoni më mirë apo të mbijetoni, pasi në situata të tilla, zemra, mushkrit, muskujt dhe truri punojnë më shpejt për të dhënë zgjidhje apo për të dalë nga situata. Nga ana tjetër, stresi i zgjatur apo kronik mund të kthehet në problem të rëndësishëm për shëndetin, duke ndikuar në uljen e imunitetit, rritjen e rrezikut për diabet, hipertension, çrregullime të gjumit, të tretjes apo dhimbje koke. Megjithatë, stresi mund të menaxhohet. Hapi i parë në menaxhimin e stresit është njohja me faktorët që shkaktojnë stres, që mund të jenë situatat e përditshme në familje, punë, humbjet e mëdha e të tjerë. Dieta e shëndetshme, hidratimi i mirë, aktivitetet fizike, vendosja e prioriteteve në punë, si dhe komunikimi me miqt apo kolegët mbi problemet që keni, ju ndihmojnë të menaxhoni më mirë stresin. Stresi kronik ka një ndikim të madh në shëndetin mendor, po edhe në shëndetin fizik dhe mirëqenien në tërësi. Nëse jeni të mbingarkuar nga puna, angazhimet apo vuani nga ankthi, depresioni, pagjumësia e të tjerë, konsultoni me mjekun apo psikiatrin për të parandaluar pasojat në shëndet. Atëherë kam kënaqësinë të prezantoj të ftuarin e sotëm, doktor Petrit Leka, i cili tashmë i bashkangjitet për disa emisioneve ciklit ton Shëndeti në fokus. Doktor, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjet. Atëherë doktor, do ta nisim këtë bisedë të sotme. Fillimisht të ndalemi pak tek po themi prokuvizimi i stresit. Çfarë është stresi? Çfarë do të kuptojnë ne me stres? Po, tema e bisedës që keni zgjedhur juve është aktuale, sepse sa më shumë zhvillohet bota, sa më shumë zhvillohen mjetet e komunikimit, qytetet e mëdha, të gjitha këto e bëjnë të domosdoshme njohjen e një fenomeni të ri, i cili me njeriu lind dhe stresi, por ja vlen domosdoshmë që ne ta sqarojmë. Stres nënkupton edhe nga si fjalë, tendosje, emocionesh mendore ose tension. Pra një ndjenjë që krijohet në trupin e njeriut, si rezultati i veprimit të faktorëve të jashtëm dhe të brendshëm, por që ndryshojnë, pra e çrregullojnë ose si themu ty e ngacmojnë gjendjen ekuilibrin gjendjen aktuale të personit. Dhe këto kanë ndikime shëndetësore sigurisht, psikologjike, mendore, emocionale. Të gjitha ato fenomene që shfaqen mbas veprimit të një faktori këtij lloji nënkuptojnë në tërësi atë fjalë që quhet stres. Pra stresi nuk është po themi vetëm stres, po themi fizik, por është edhe emocional, është edhe psikologjik, ndoshta. Stresi është një koncept që përmbledh shumë veprime, shumë faktor, por që ndikojnë te organizmi dhe kanë një manifestim, një shfaqje të veçantë. Për shembull, ne jemi duke ndenjur tani. Por në rast se ne dëgjojmë një bubullim, ndryshojmë menjëherë, sepse bubullima na nënkupton o rufen ose po vjen një shi. Po ne kemi lënë diçka zbuluar jashtë. Po kjo përbën stres, pra një goditje e menjëhershme, e cila shkakton ndryshime në organizmin e njeriut. Në këtë kuptim, stresi ka dhe efektet e veta të dobishme, sepse stresi është veprimet ose ngjarjet që ndodhin në trupin e njeriut, në mendjen e njeriut, në emocionet e njeriut, si rezultati i një ndikimi të jashtëm. Qoftë ai fizik, emocional apo shpirtëror. Ose dëgjojmë një lajm i cili neve nuk e prisnim. Qoftë i gëzueshëm shumë apo qoftë i dhërueshëm. Kjo përbën një stres, me njëherë organizmi reagon. Ose e duke ecur me makinë, të del përpara policia apo tabela
me njëherë në një rrugë që se njeh, frenon. Pra veprimi që kryhet nga pamja tek frena, por që në vetvete shoqërohet me rrafjen e shpejtë të pulsit, me rritjen e tensionit, me skuqjen e fytyrë, në varësi të moshës që ke, që mund të çojë ky lloj stresi deri në një aksident vaskular. Atëherë doktor, përmendet pak më lart që stresi apo po themi organizmi përgjigjet një stimuli apo një gjendje të jashtme. Po. Çfarë ndodh konkretisht po themi me organizmin si përgjigjet stresit? Tani njeriu në tërësinë e tij kemi thënë që është i përbërë nga trupi, shpirti dhe mendja. Se në fillim krijohet trupi, embrioni, pastaj në të jepet shpirti dhe pastaj me rritje zhvillohet truri. Truri është organi i të menduarit. Të treja këto kanë kushtet e veta të funksionimit të tyre. Fëmia sapo lind qan. Pse qan? Sepse kalon në një ambient të ri. Kjo përbën një stres për atë. Që në lindje fëmia mësohet me stresin. Megjithse flitet që fëmia ndjen që në barkun e nënës, gjithë kontradiktat për shumë që zhvillohen kur zihet nëna me dy prindërit. Dhe thuhet që mbas muajit të 4 fëmia i ndjen këto dhe ngelen dhe gjurma dhe pasoja bile. Pra ky përbën stres. Dhe kur lind qan, sepse njihet me ambientin. Në këtë moment e ka zgjidhur Zoti, e vënë në energji pushonoj. Pra kaloi prapë në gjendjen e qetësisë ku ishte. Duke u rritur tani, njeriu ndërvepron me ambientin e jashtëm dhe ndërvepron në të gjitha format e tij, dhe si trup me ambientin fizik, pra në rast se ne kalojmë nga një ambient i nxehtë në një të ftohtë, kjo përbën një stres për trupin ton. Në rast se ne lexojmë diçka ose shikojmë diçka në televizion, e cila nuk është e zakonshme, është një ngjarje e cila për shembull dëgjon një gjë që të bën përshtypje, apo shikon një film me dramë, kjo përbën stres. Po. Apo dhe në aspektin e shpirtit, të ndikimit emocional. Sepse dhe shpirti, kemi thënë, ka ushqimin e vet. Dhe shpirti, pavarësisht se kjo realizohet nëpërmjet shqisave. Ne dimë që njeriu ka 5 shqisa. Për të gjitha shqisat përbën stres çdo ngacmues i jashtëm. Por këto janë të kombinuara. Për shembull, ne jemi duke ndenjur në një vend jashtë. Nga një anë kënaqemi me freskinë, me ambientin që shikojmë. Mirë po tek veshi jon dëgjojmë zhurmë me një mize, apo të një mushkonje. Ajo është shqetësuese. Ky shqetësim përbën stres. Dhe në shumë aspekte të tjera. Por themi që stresi pra është një shfaqje që e shoqëron njeriu. Është një bashkëveprim. Por kur stresi është i fuqishëm, atëherë ai ka dhe efekte pozitive po dhe negative. Pozitive, për shembull, stres është kur ti paralajmërohesh për një rrezik dhe merr masa që ta evitosh. Stres është kur ti paralajmërohesh për shembull nga një ndryshim kohe, si ke marr masa të mirë, po merr masa pra që të rregullosh. Stres është kur ti ndodhesh përbar një kundërshtari, përgatitesh të vesh në një bisedë. Ke një kundërshtar, ke një konkurrent që të rrezikon në biznesin tënd. Stres është kur shkon në familje dhe gjen një ambient që s'pret mirë. Si e tregojnë atë historinë? 2 të dehur takoheshin shpesh në një lokal. Vinin dhe pinin të dy secili për hesab vet. Një ditë ulen në një tavolinë bashkë edhe e pyet njëri tjetrin. I thot: "Ore, çka ke qpiti?" Ata dish i thot: "Ai më ka gjetë hall i madh, ça? Më ka vdek gruaja." Dhe që atëherë jam mërzitur. Edhe po pi. Po ti i tha: "Ta dish ti ç'më pret mua në shtëpi. Kam një grua, thot, që sa fut këmbët, ajo fillon bërtet." Ja ky është pra dhe stresi ka nga një shfaqet ka vellojt e shfaqet nga dhe mbi bazën e një kontradikte dhe streset fuqishme, divorcet, humbja e një njeriu të dashur, big loss si quhet, falimentimi në biznes, dëmtimi i një pasurie, rrezikimi nga faktor që zvaren nga ty, hasmërit, gjithë të gjëra që ndodhin tek ne, ose si i thon, me rritjen e fëmijës shtohen dhe hallet, shtohen streset. Pse? Se rritet fëmia, rriten kërkesat. Mënyra e jetesës ndryshon e fëmijës tani me moshën tonë, ta zëm. Mirë po, nëse ne kishim atëherë të parë gjëra tjera, fëmijët tani kanë gjëra tjera. Fëmijët tani në kushtet e këtij zhvillimi të madh tekniko-shkencor, të mjeteve të shpejta të komunikimit. Të gjitha këto rinin mënyrën e argëtimit, ndërsa ne atëherë bënim vizita tek farefisi, bënim gjithë sebepet, delnim në një natyrë të qetë. Tani kur del në rrugë makinat, zhurmat, burit, të gjitha këto përbin stres. Pra të gjitha shqisat, në ndikimin e tyre,
kanë stresin e tyre. Por tek njeriu gjitha këto koordinohen nga sistemi nervor qendror, nga truri, i cili e përjeton tani këtë stres në mënyra të ndryshme, në varësi të gjendjes shëndetësore që ka, në varësi të trashëgimisë që ka, në varësi të problemeve që ka. Çfarë ndodh gjatë stresit në organizëm? Gjatë stresit në organizëm ndodh për shembull sepse dihet që veprimtaria e qenieve të gjalla realizohet nëpërmjet sistemit neurohumoral. Si rezultat i një sinjali që përbën stres, tek njeriu fillojnë prodhohen hormonet të cilat e rrisin vigjilencën. Dhe hormoni kryesor për këtë është adrenalina dhe kortizoli. Dihet që adrenalina është hormoni mediatori i pikërisht i kësaj situate. Nëse njeriu rrezikohet nga diçka, menjëherë trupi mobilizohet dhe si rezultat i saj adrenalina ç'bën? Rrit nivelin e punës së zemrës, rrit nivelin e vigjilencës në trup. Mirë po, në varësi të stresit, Të përgatitesh për situatën. që ti të përgatitesh, ta heqish dorën nga zjarri, të mbyllësh dritaren se po frynera nga që thyen xhamet, të ndalosh dikë që është duke pirë alkool sepse e di që nga ky alkolist mund të ketë dëme të mëdha. Ta përpiqesh ta edukosh fëmijën që të mos t'i shmanget rrugës drogës, sepse duke u droguar do ketë probleme të mëdha. Të përpiqesh që fëmia të marrë rezultate të mira në mësime, të zbatoj bioritmin e jetës që të ketë shëndet. Të gjitha këto përbën stres. Dhe ky stres tani, ky ngacmim të fut në punë, në meditim, të mendosh se si të i realizosh këto me sa pak vujtje dhe dhimbje. Në këtë aspekt stresi është pozitiv. Por kur ky stres zgjat në kohë, pra një ngacmim është i vazhdueshëm. Ti shkon në shtëpi dhe fëmia ka problemet e veta që kanë krijuar një hendek të madh. Nuk mëson, nuk shkon në shkollë, nuk të dëgjon këshillat që i jep. Ky është një stres i vazhdueshëm. Ose ke një humbje të madhe që i thon. Ka humb fëmia, bashortja, prindi. Këto përbën një stres të vazhdueshëm dhe shoqërohen me një periudhë hidhërimi që zgjat 1 deri në 2 vjet. Pra një stres i vazhdueshëm. Po kështu dhe në sëmundshmëri. Për shembull një kirurg i madh amerikan, të cilit djali vet i përsoi aksident automobilistik, mbas një viti zhvilloi kancer. Dhe në kartelat që pa, vuri re se 40% e tyre kishin pasur një stres të madh dhe mbas stresit kishin zhvilluar kancer. Pra ishte një humbje ose nga familja, në sëmundjet që sot janë më masive, që është hipertensioni, aksidentet vaskulare dhe të zemrës, diabeti, të gjitha këto që kanë të bëjnë me mënyrën e jetesës dhe me faktorët stresant, sepse ndryshon mënyra e jetesës tani me mënyrën e jetesës që bëj qoftë edhe para 50 vjetësh. Jo vetëm tek ne, por në gjithë botën. Nëse tani, për shembull, njeriu udhëton vetë me mjetin e vet nga Parisi dhe vjen në Durrës. Gjithë kjo udhëtim çon një lodhje adrenale, e cila e dobëson imunitetin e trupit. Po nga ana tjetër, gjatë udhëtimit është faktor risku stresi që të shoqëron gjatë udhëtimit në mjetin tënd. Kjo përbën stres. Dhe nëse s'merr masa që ta evitosh këtë faktor kaq stresant, rrezikohesh të dëmtohesh dhe nga shëndeti. Pra nëse mund ta përkufizojmë, doktor, mund të themi që stresi është një përgjigje normale e organizmit ndaj një situate apo një faktori të jashtëm. Kur po themi kjo përgjigje mund të kthehet në patologjike apo problematike për shëndetin? Sigurisht, stresi është një faktor adaptiv dhe një reaksion emocional. Stres është dhe kur merr një lajm të gëzuar. Dhe të tregoj prapë një histori. Një personi i kishte ardhur një trashëgimi e madhe me vlera shumë të mëdha financiare nga jashtë. Mirë po, personi që do t'i merrte ishte i vjetër dhe kishin frikë se po t'ia thoshin, kisha mos pësonte ndonjë aksident dhe s'kish kush të firmoste testamentin. Atëherë del një doktor e thot, do t'ia them unë se personi që i vinte testamenti ishte këpucar. Edhe i moshuar. Tani këta kishin frikë t'ia thoshin vetë. Atëherë doktori mori përsipër t'ia thot në një mënyrë të butë që ai ta pranonte si diçka normale. Në bisedë tani këpucari duke ngul gozhdët, i thot doktori, i thot, po mirë, sikur të të vijë ty një pasuri kaq e madhe, i thot këpucarit. Çfarë do bësh ti? Gjysmën i tha ai, do ta falë aty, i tha doktorit. Edhe vazhdonte ngulte gozhdën ai. Kur ngriti kokën, pa që doktori kishte bërë aksident vaskular. Pra, po ta marrësh, ky është një lajm që kalon nga një varfëri në një pasuri. Por sa i përballon trupi këtë stres që është pozitiv, prandaj thuhet që fjala duhet goditur. Fjala, sepse vetë fjala përbën stres.
Dhe fjala njerë pri shumë gjëra. Ky është një rast që është i veçantë, por dhe për gjëra të tjera. Pra, dhe stresi bile nga ana klinike e ndajmë në stres akut dhe kronik. Stres akut për shembull është ky që tham ne, që në momentin e parë që u dha kjo fjala i psoj. Por stres akut është kur veprimet të caktuara të krijojnë një ndjenjë, por kalojnë. Nuk shoqërohen me ndjenjë ankthi, por si një fenomen apo një lajm apo një ndjenjë që ti e merr në mënyrë normale dhe merr masa qoftë për ta gëzuar ashtu siç duhet, qoftë për të mbrojtur nga rreziku imediat. Të del një gjarpër përpara për shembull, dhe ky përbën stres. Po ta vësh re, po të kesh kaluar, edhe gjarpi trembet dhe kthehet mbrapa dhe njeriu ndjen një tronditje. Njëri këtë tronditje e kalon shumë kollaj, se ka problem. Se ka mekanizma kompensatore që normalizojnë me njërë tregusit. Po një i vjetër, një stres i fuqishëm të qonë në një aksident. Kështu është kjo. Ky quhet stresi akut, i cili kalon. Ndërsa stresi kronik pasaj, që nënkupton veprimin e këtyre faktorëve stresant në mënyrë të vazhdueshme. Për shembull, një zhurmë. Pse thuhet që zhurma duhet të kenë decibelin e saktuar? Pra një shkallë të saktuar që duhet të ketë një shkallë të saktuar, zhurma, era duhet të ketë, lagështia duhet të ketë, temperatura duhet të ketë një, sepse po i kaloj normat e mundësisë adaptive të trupit njeriut, atëherë kthehet në faktor të dëmshëm. Faktor të dëmshëm. Aq më tepër për faktorët emocional, të cilët krijojnë gjendjen anksioze, se ankthi dhe stresi shkojnë bashkë pasaj. Një stres i vazhdueshëm, dëmi më i madh që bën është se krijon një gjendje ankthi. Për shembull, fëmia e ka të vështirë të vejë në shtëpi, sepse aty do gjejë një brutalitet nga prindrit për veprimet që ai mendon se i ka kryer gabim. Për ato që i kanë folur. Prandaj dhe këshilla profetike është, kur rritet fëmia, shoqëroje. Shoqëroje, mos i rrit që ka në kokë për t'i dhënë këshilla, se s'dëgjon fare, dhe mund të largohet fare, në rast se ai e konsideron si një gjendje ankthi po të vejë në shtëpi. Pra, këtu ka vlerë njohja dhe e stresit kronik, që të kombinohet fjala e butë dhe me kërkesën e llogarisë. Se të dy janë të dëmshme, edhe liberalizmi tepruar nga frika e stresit, po dhe kërkesa shumë e rrept. Se për shembull, po të shikosh gjyshet dhe nanat, se baballarët janë më të qëndrueshëm, ato e teprojnë ndonjëherë me përkthelinë, me plotësimin e tekave të fëmisë. Gjëra që i vuajnë më vonë këta fëmijë. Nga një anë u plotësojnë tekat, gjitha kushtet që kërkojnë, dhe nga ana tjetër çalojnë edukimin e tyre, qoftë me rregullat e mirësjelljes, qoftë me rregullat fetare. Sepse dihet që faktori bazë ose kryesori që e ruan njeriu dhe e mbron është besimi. Besimi tek Zoti. Qëndrueshmëria në besim. Qëndrueshmëria në besim dhe zbatimi i këshillave. Pra dashmëria duhet të pasohet me këshillën e mirë, po dhe me veprimin e mirë. Pra vërtet i thua fëmis mos pi duhan, por kur shkon ti dhe pi duhan, ai thot fol ti pa i ti imiton. Doktor, me qenë se përmendet duhanin, se është, po themi, është fenomen i kudo ndodhur. Në fakt, jo më larg se sot, kur po vija për në studio, pash nënën me fëmijën që e kish rreth 3-4 vjeç dhe ndërkohë i thot shoferit ndaloje pak sa dal pi një cigare. Është shembull jo i mirë për jo i mirë për fëmijën. Sa tregojnë atë që i tha fëmia babai po e këshillonte. I tha i baba mos u mërzit, tha, mos u lodh. Unë shikoj ty ç'a bën, tha do bëj ç'a bën ti. Kështu është dhe kjo. Por ama se gjërat janë të koklavitura, të kombinuara. Stresi nuk është si një vetëm goditje me grusht. Është si një mizë që të shumë të ose një grenz që vërtet vjen tek veshi, por është dhe frika se mos të piskoj. Pra, stresi është diçka major që përmbledh shumë faktorë, të cilët pastaj ndikojnë me njëri tjetrin. Se një stres i vazhdueshëm, një nga shfaqjet që ka zëmërimin, nervozizmin dhe zëmërimin. Por nervozizmi dhe zëmërimi ka çuar deri në fakte tragjike. Jo më shumë se 3 ditë përpara në Librazht, që njihej për një qytet i qetë, pa probleme, qytet i vogël, pa arriti që bashkëshorti vrau bashkëshorten. Mbasi ishin kthyer nga një aktivitet të gëzuar bile. Nga ndodhi, qoftë dhe një shkëmbim fjalësh, nervozizëm, zëmërimi tani si ka thënë dhe i dërguari i Zotit, që është zjarr. Zjarri të djeg, është si prush në zemër, thot. Atëre, ja ku çoj stresi, sa ta mund të ketë pas dhe kontradikta të mëparshme. Problematika tjera, po. Urin gjallën ato, zemërimi çoj. Bashkëshortja u vra, me 7 thika bile. Dhe ai vetë pasaj u hodh nga balkoni. Ja ç'bëri
një stres i vazhdueshëm dhe një i akumuluar, dhe një zemër, sa nuk që një rufe në ditë me diell, ato si duket në zorën pa, dhe arriti deri aty zemërimi sa i kreu atë akt në sytë fëmijëve. Një ngjarje shumë e rëndë dhe për ata i dëgjon. Dhe vetë kjo ngjarje për ne përbën stres. Tani si ti mbrohemi këtij stresi, këtij fakti. Pra një prej faktorëve në fakt po themi stresant janë këto lajmet jo të mira që apo kronika e zezë në televizion që është. Tani për mendimin tim kronika e zezë duhet të jetë e kontrolluar. Le të quhet frenimi i fjalës së lirë. Jo çdo fjalë konceptohet nga të gjithë njësoj, ndikon tek të gjithë njësoj. Çdo fjalë. Kronika e zezë në përgjithësi ngjall emocion negativ. Ngjall idhërim. Sigurisht, në moment të gjithë dënojnë këtë akt, sa dhe vetë ai burru pendua. Por ajo çon në nota negative, pesimiste për të gjithë, ja ç'bëhet në Shqipëri. Burri vret gruan, djali vret nënën. Këto ndikojnë në mënyrë negative dhe futet në atë grupin e energjive negative, që në kuptimin fetar i thon iblisi, djalli, shejtani. Shejtani është armë në dorën e tij. Dhe nganjëherë ndodh dhe fenomeni i ngjitës që quhet. Një në Librazh, një në Gramsh, një në Tiranë dhe bëhet si fenomen i zakonshëm pastaj. Por në përgjithësi njerëzit me sistem nervor të dobët, me halle që kanë, e vuajnë. Se ka dhe disa që thonë mirë ja bëri, po prapa i ngelet krim. Qoftë ai që bëri për vrasjen e bashkëshortes, qoftë dhe për vetvrasjen e vet. Të dyja përbëjnë krim, me pasoja shoqërore dhe individuale. Atëherë nga se vijnë këto pikërisht nga këto streset që themi ne, që të mos ketë strese, është njeriu duhet të pranojë realitetin që ka. Njeriu mos kërkojë, si themi neve, atë që s'arrin dot. Një, e dyta, dhe atë që lufton të arrijë në rrugë normale, se nuk arrihet duke lujt bixhos zbutja e varfërisë ekonomike. Ose ata që pin duhan, unë pi duhan, thot ai, sepse jam i shqetësuar, kam kam ankse. Po jaron që ai duhani, jo vetëm që është çon zëmërimin atij ankthin, por bën probleme edhe për të tjerët. Nga ana ekonomike 2 paketa sot në ditë i thon 4.000 lekë. 30 ditë 120.000 lekë. Po kafeja do dhe ajo duhani do dhe një kafe, do dhe një gocë, ja vajti 300.000 lekë muaj për një person. Çfarë do krijojë kjo? Do krijojë konflikt midis burrit dhe gruas, midis fëmijëve, të cilët duan libra, duan sandale, duan veshje. Ja konflikti u krijua stresi. Ndërsa kur i thua një njeriu të tillë që lere duhanin re, se ka këto të këqija, plus era e rëndë që ka, plus kolla, plus sëmundjet që krijohen nga duhani. Të gjitha këto e shtojnë stresin, e shtojnë konfliktin, ja këtu në këtë aspekt e ka në dorë njeriu stresin. Me shembullin e vet personal, me edukatën e shëndosh dhe me jetën e shëndosh që duhet të bëj. Në këtë pikë duhet njohur stresi si fenomen për pasojat që ka. Të dëmshme i lidhur me këtë mënyrë jetese, me veset negative, se ka faktor që nuk e çati u bësh. Zhurmë si themi neve, qarkullimit të makinave, nuk e çati bësh. Punës së lodhshme, mendore, se puna fizike ka një të mirë. Puna fizike lodhesh, vetë ha buket zgjumi. Ndërsa puna mendore, puna intelektuale, e acaron sistemin nervor. E lodh tej mase nëse nuk shlodhesh, nëse nuk fle gjumë në orarin e dur dhe zimi në orarin e dur. Atëherë ngri gjithmonë në gjendje stresi, në gjendje të lodhur. Dhe pasojat pastaj janë ato që thonë. Krijohet një rreth vicioz. Sepse krijohet një rreth. Stres, shqetësim emocional. Reagim negativ, ves, sëmundje zemre, diabeti, dhe aq më tepër kanceri. Po sa pasoja ka kanceri? Se njerëzit e neglizhojnë. Aty thot, duhani thot të vret, duhani shkakton kancer, duhani infarkt, duhani jep impotencë. Tashi impotencë po marrin vetëm. Do plus erën që ke, je dhe impotent, mirë po ke detyrime familjare. Tani ti vetë si në gjendje. Gruaja do rregullohet se do vjen punë. Ty të hyp xhelozia, thua kjo pse u rregullua? Pse të gjitha këto tani bën shkak të thënë një përgjigje se kush e ka shkakun? Duhani. Atëherë lër duhanin ti më mirë, dhe ekonomikisht rregullohesh, dhe shëndetin e ke më të mirë, ke edhe marrëdhënie të mira familjare. Dhe nuk shkon puna deri në këto ngjarje kaq tragjike që për çdo që e dëgjon është shumë e dhimbshme. Atë shikues nderuar, do kalojmë në ndërprerje të shkurtër dhe rikthehemi në pjesën e dytë.
Atëherë miq, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Në pjesën e parë folëm për kuvizimin e stresit, çfarë është stresi, cilat janë faktorët stresantë. Në këtë pjesë të dytë do ndalemi tek pasojat e stresit në shëndet, si dhe mënyrat apo strategjitë për ta luftuar stresin. Doktor, bëjmë një përmbledhje edhe një herë të, po themi, ndikimit që stresi apo faktorët e ndryshëm stresantë kanë në shëndetin tonë. Si ndikon stresi, po themi, tek shëndeti i zemrës? Tani në thamë që, pra, stresi ishte një mbitëndosje, një tension në tërësinë organizmin e njeriut. Dhe ajo që në përgjithësi njerëzit dhe shëndeti publik dhe këto nuk e vlerësojnë sa duhet, është pjesa mendore. Vëmendësia e lartë e njeriut që udhëhiqet nga korteksi, nga truri. Ky komandon tani gjithë veprimet e tjera. Ne dimë që truri ka 3 pjesë. Korja që ka veprimtarinë e ndërgjegjshme, pastaj vjen pjesa e dytë që ka pjesën instinktuale, njeriu ushqehet, pi ujë, nevoja biologjike. Po është edhe një informacion tjetër, retikular, i cili është i pavarur, i cili vepron si një feedback, si një që mbruan dhe tonusin e trurit. Stresi fizik ne e përballojmë në mënyrë shumë të këndshme bile. Për shembull, dhe ftota, të kalit, vetë futesh në ujë të ftohtë. Stresi është ai për lëkurën, për trupin. Por ai i bën mirë shëndetit. Vrapi e shton punën e zemrës, por ama dhe e oksigjenon më mirë. Pra dhe ky stres është, por ama është një stres pozitiv që ndikon. Ose studimi një vepre edukative apo shkencore, ajo t'jep dhe kënaqësi. Pra, stres që t'jep kënaqësi. Por tek stresi negativ flasim, te stresi kronik, për shembull, tham edhe një herë, si i thon, është një luti që thon, o Zot, më mbro nga dia e padobishme. Jeta e sotshme, me këtë zhvillim të madh të informacionit, merr informacion të shumë llojshëm, të cilët truri e përjeton si një stres. Çfarë ndodh në trup tani? Ndodh në trup që prodhohet adrenalina, por kjo adrenalinë prodhohet më me shumicë. Vetë adrenalina është një hormon i cili e tonizon trupin, muskujt, zemrën. Ama si thon asaj si elastiku që tendoset, po kur e tendos më shumë se ç'duhet, atëherë jep këputje. Ndërsa tek zemra ndodh e kundërta. Një stres i zgjatur, adrenalina rrit rezistencën vaskulare. Rrit tonusin e qendrës kardiovaskulare që i themi neve, që ndodhet në këtë formacion retikular, e cila zvaret nga mendimi. Ajo vepron në mënyrë të pavarur. Adrenalina pikërisht tek ajo ndikon. Dhe ajo rrit punën, nivelin e punës, por rritet dhe rezistenca vaskulare. Kështu që çon në hipertension, atencion. Çon në hipertension. Ose marrin përdorimin e drogave. Drogat ç'bëjnë? Jo vetëm që ndryshojnë strukturën e trurit, por konkurrojnë tani me hormonet natyral që prodhon truri i njeriut, hormonet e kënaqësisë. E dyta, ne e dimë që është një gjendra pineale që i thon. Ajo është gjendër kryesore në veprimtarimin neurohumoral. Një stres i zgjatur që kontrollon gjithë funksionet endokrine. Kontrollon gjithë funksionet neuroendokrine të trupit të njeriut. Pra, dhe kjo bëhet shkak në mënyrë indirekte që dhe puna e zemrës të çrregullohet, po duke u çrregulluar puna e zemrës, çrregullohet puna në tërë organizmin e njeriut. Tham, një ecje e zgjatur me makinë, pa pushim. Tek ata që duan të mbarojnë punët brenda një dite, ajo çon në lodhjen e gjendrës suprarenale të veshkave. Pra një stres i zgjatur çon në dobësimin e sistemit gjendër suprarenale me tiroide. Fillon një sëmundje që quhet zora që pikon, ose sindromi adrenal, lodhja kronike. Të gjitha këto krijojnë ndryshime pastaj në ekuilibrin acidobazik të trupit të njeriut. Krijohet acidoza në trupin e njeriut dhe prishet metabolizmi energjetik i qelizës. Shtohen grupet oksidant, hidroksile që quhen OH. Ato çrregullojnë qarkullimin e gjakut. Qarkullimi i gjakut, vazat, qeliza e nën ushqyer çon në sëmundje. Është një kompleks i gjerë. Po sigurisht. Pra, kemi superlodhje mendore dhe dihet që tek njeriu ekziston predispozicioni genetik për sëmundje të veçanta. Dikush që e stresi zgjatur tek një person që ka stomak të dobët çon në një ulcer. Tek një që ka predispozicion për sëmundje të zemrës, shfaqet problemet vaskulare. Te dikush që ka predispozicion për sëmundje nervore, shfaqet depresioni. Ndonjëherë manifestohet dhe skizofrenia. Se skizofrenia çfarë është? Është një çarje mendimi. Po jo gjithmonë ka njerëz që jetojnë normalisht dhe në moshën 52 vjeçare, mbas një tronditje të madhe, i ndodh
shfaqet po themi i shfaqet skizofrenia, që është sëmundje e rëndë nervore. Pra, këto janë bazat fiziologjike dhe kimike të veprimit të stresit në shfaqjen e sëmundjeve. Po. Doktor, sa i përket ndikimit të stresit tek pesha, shohim po themi shumë persona të cilët po shikojmë ne dhe kur ishim student. Kalojnë mbi peshë ose po të vëshre, ndryshojnë sjelljet. Studentët në provime, ka disa që do mësohen. I ke parë sa shëndoshen? Po, është e habitshme. Është e habitshme. Ç'a ndodh? Tek disa metabolizmi i kortizolit energjetik ndryshon. Tek ata nuk funksionon mirë furrat e djegjes, po kortizoli provohet njësoj tek këto dy. Tek këta që kanë predispozicion genetik për obezitet, kortizoli i prodhuar, kortizoli ka një funksion, bashkë me adrenalinën, të nxjerrin, sepse truri ka nevojë për glukozë, të nxjerrin nga glikogjeni i mëlçisë glukozë. Mirë, po ushqim merr plus glukoza, kortizoli e kthen tani glukozën e tepërt në dhiam, formon depozitet. Kjo është një nga mekanizmat e stresit në obezitet. Se pastaj mekanizmi i dietës është tjetër gjë. Ajo është kur ti e kalon kaloritë që merr dhe kortizoli këto kalori i kthen në dhiam. Kur bashkohen të dyja, dieta plot dhe me stres, atëherë shtohet obeziteti. Do thonë sa çudi, thonë ne ujë pim dhe prap na shtojmë në peshë. Sepse pikërisht vepron kortizoli tani dhe qeliza dhiamore, indi dhiamor ka një veti që shtohet vetë, shumëzohet në mënyrë dhe ngelet depozit. Shtohet depozita si ata kemi përmendur një herë që fusin lek në bank. Pavarësisht se nuk i prishin, ato shtohen kanë përqindjen e tyre në atë. Kështu është dhe indi dhiamor me stresin. Ti nuk merr ushqim, por kortizoli vet kthen glikogjenin, pra sheqerin e prodhuar në mënyrë të brendshme në dhiam dhe kështu shtohet obeziteti. Prandaj duhet që personat që kanë obezitet krahas dietës t'i kushtojnë rëndësi dhe qetësisë shpirtërore. Ta kombinojnë tani aktivitetin fizik me aktivitetin shpirtëror. Të marrin pjesë, pra lodhje të shlodhje, provim të shlodhje, pushim, po. Pushim, të gjendet gjumi, edhe gjumi ka të bëjë shumë. E kemi prekur në emisionin. E kemi prekur dhe në sisteme të tjera. Po pikërisht se çon në këtë të kortizolit, një gjumë të shlodhës, i ripërthrihen gjitha mekanizmat. Gjatë natës kemi edhe periudha agjërimi të zgjatur, se i thonë varet nga koha që ha darkën, deri në mëngjes. Dhe kortizolit i priten ato kompetencat për të shtuar dhiamin. Po stresi shton obezitetin nëpërmjet kortizolit, që është dhe ky hormon i stresit. Po, doktor, atëherë një tjetër ndikim që vjetre i stresit është edhe tek rënja e flokëve. Si manifestohet, po themi, rënja e imunitetit, stresi, rënja e flokëve, tani, stresi zhvillohen shumë gjëra, po midis tyre ajo që bie në sy është dhe vitiligua, zbardhet lëkura, është rënja e flokëve, që ndodh tek ta. Mund të shtohet sepse disa mund të kenë predispozit, po themi që edhe të gjitha lidhen me këtë. Adrenalina çon ngushtimin e vetgjakut, nuk oksigjenohet mirë qeliza, rënja e flokut dhe bie. Kjo është thinja. Për shembull, ka qenë një film ai që transportonte dinamit, që gjatë udhëtimit u zbardh komplet, u thinj. Po. Por tek disa shfaqet me rënje flokësh, tek disa shfaqet me thinje, tek disa bile edhe në kur ndodhin një zbardhje, po të shikosh shumë njerëz që kanë vitiligo, kanë kaluar një gjendje stresante të theksuar. Po. Prandaj është zhvilluar. Flitet për çrregullimin e mekanizmave imunoregulatore, po kryesisht të furnizimit të metabolizmit energjetik të qelizës. Dhe dihet që rënja e flokut është shumë delikate në reagimin ndaj këtyre fenomeneve të stresit. Doktor, me qenë se kemi ardhur në fund të minutazhit ton, ndalemi shkurtimisht tek, po themi, një përmbledhje lidhur me strategjitë apo mënyra si mund ta parandalojmë ose si mund ta menaxhojmë stresin. Tani, duke marrë parasysh që stresi, faktorët që shkaktojnë stres ekzistojnë. Ato nuk i kemi në dorë. Bile në konceptin në fjalë përdoren edhe si sprov. Sprov për njeriu. Njeriu gjithë jetën e ka provim. Nuk e shmang dot vajtje në shkollë. Nuk më shmang dot kërkesën nga mësuesi, drejtori. Nuk e shmang dot kërkesën nga ecja në rrugë, do zbatosh rregullat e qarkullimit. Në rast se i shkel, o do të hapsosh, o do të hash gjobë.
do t'i qëtë patenta. Nëse shkel ligjin do vesh burg, pra këtu janë gjëra që ne janë të pavarura nga ne. Ne kemi në dorë reagimin ndaj tyre, një, dhe e dyta, forcimin e shëndetit, në mënyrë që të zotërojmë një shëndet, që të ketë stres adaptiv, quhet. Kështu i përgjigjet trupi njeriut, për shembull truri, agjërimit, i përgjigjet me stresin adaptiv, sepse i pari që sprovohet, që përbën stres, agjërimi përbën për trurin. Truri tani prodhon një faktor gjatë, që e ruan qelizën e trurit, ndikon në rritje në qelizat e reja. Vetë agjërimi shkakton dalin nga lojat qelizave të plakura, ripërtimin e qelizave të reja. Pra ku e kam fjalën, pra e para është ruajtja e shëndetit, që fillon që me kujdesin gjatë shtazanis. Nëna duhet e para shpërgjegjësia kryesore. Prandaj thotë Zoti që nëna ka një organ në trup që quhet mitër dhe përkthehet mëshirë, e cila mban 9 muaj një fëmijë, i cili nesër mund të bëhet një njeri me ndikim të madh botëror apo dhe të vogël, por është njeri. Atëherë që këtu fillon kujdesi, që nga jeta e shëndetshme e nënës, qetësia e saj, ushqyerja e saj në vlerat e kalorive që duhen, përdorimi i vitaminave, aktivitet fizik i lehtë, ambienti i qetë për të. Pra duhet një kujdes i veçantë që fillon që nga nëna në shtatzëni. Por e zem tani jemi në periudhën kur kemi hyrë në jetë, në punë, dhe si du t'i mbrohemi dëmeve të stresit. Dhe thamë, e para njerë është jetesa e shëndetshme. Pra punë, çlodhje, lodhje, çlodhje. Kjo, sepse duke se stresin në radhë parë e ekuilibron, e adapton truri. Truri ka çlodhje gjumin, ndërsa gjatë ditës ke mbaron punën intensive që ke. Duhet një pushim, çdo në 10 minuta të paktën, 10 minuta. Tjetër është dieta, sidomos respektimi i vakteve të ushqimit ose bioritmi i ngrënjes. Pra, mëngjesi, dreka, darka, sa thuhet, hapi parë për të shëndetin është ngrënia e mëngjesit. Tash nëse ke një shëndet fort, sistem nervor të fort, nuk thon kot që mendja e shëndosh dhe shpirt bujar dhe i mirë në trup të shëndosh. Po e shtojmë ne tani, se fjala latine thot mendja e shëndosh në trup të shëndosh, po dhe shpirti ndikon në një trup të shëndosh. Është pjesa e mirëqenies. Njerëzit nga njerë gratë po t'i marrish, që kanë rol kryesor. Dje bisedoja me një. Ha mëngjesi i thash unë jo, tha ajo. Po kur ha mëngjesin ti, e ha 11 ose bashkë me drekën. Atëherë si do ishën qenë të bësh punën? Kthehesh në shtëpi, të gatuash tjerëve, të edukosh fëmijën. Pra që këtu fillon stresi, se në rast se kthehet familja nga puna, nga shkolla, dhe nuk e gjen drekën. Do jenë të gjithë stresuar pas e ata, se dihet që kur stomaku është bosh, janë dhe sistemi nervor është i acaruar. Sa tregojnë një histori tjetër. Një grua e ke trajton të burri, i sillej shumë egër, dhe vetë e pyet një dietar. I thot mos i t'japi burrit, e kam shumë të egër. Ça më këshillona, ça të bëj që ta zbut? Do të jap këshill, tha, kur të më sjellësh një qime të luanit, te kopshti zoologjik do vesh, kaput një qime nga luani, dhe unë pasaj ty do të tregoj se si ta bësh burrin të but. Vrau mendje kjo çat bënte, edhe e këshillon një tjetër i thot, sa herë të vesh atje në një orar të caktuar çomish. Ta zem në orën 10, kjo vinte me 1 kg mish, ja linte atje luanit. Herën e parë sa u njofaj, tani sa herë vinte kjo zonja që çonte mishin çdo ditë, ai gëzoi, hante mish dhe flinte gjumë. Edhe vajti i tha, po tha, i çoj qimen e luanit. Po si amore, i thaj, po ishte në gjumë, po si e vore në gjumë me ushqim. Pra tash si kërkon qetësi, kur nuk merr masa. Ja po e marrim këtu kujdesi parë, pra një dietë e shëndetshme. Aty mund të programohet puna, njërë ta bëj burri, njërë ta bëj gruaja, apo vajza, familja. Por ama duhet respektuar vaktet e ushqimit. Duhet respektuar ambienti, ngrënia për shembull në të gjithë familja bashk, krijon një ambient të gëzueshëm. Dhe i ke harruar gjithë hallet që ke. Ose marrin disa që s'duan të martohen. Ikën mosha, ngeren nervoz, për në rast se ai bëhet baba i ri. Ai e provon kur bëhet gjysh, se si ndryshon jeta kur i shtohet një mbes apo një nip. Harron s'ke strese kur del nipi apo mbesa përpara. Pra këto janë faktorët e mënyrës të jetuarit,
të dietës se si e ndërton. Tjetër është vizita farefisit tek njerëzit e afërm. Sepse duke të vajtë afërm dëgjon që dikush tjetër ka një hall më të madh se ty. Pra ty do duket. Pra kur dëgjon diçka, prandaj thot ai mendos se ka më keq. Tani jo ti jetosh që çfarë më ndodhi mua, çfarë të ndodhi ty? Ti u smure. Si gjithë tjerët u smure. Nuk është se ke je i veçantë, po amat nëse ti ke një gastrit apo ke një rrafje të shpejtë zemrës, ai tjetri nuk lëviz fare, është paralizuar. Duke e vajtë për vizitë ti shikon në të njëjtën kohë bën një bisedë më të këndshme. Tregon dikush një histori, del nga ambienti ku je. Tjetër është aktiviteti fizik në kuptimin shëtitja në ajër të pastër, pa lodhje shumë, kuptohet. Por dhe ajo vetvetiu, aty e merr fuqinë shqisa e të parit kur del. E merr një bisedë e zhvilluar me një person që nuk punon me ty, është jashtë halleve tua. Pra shëtitja është vetëm ngacmim fizik që bën lëvizja muskulare, ajri i pastër, qef, aroma e luleve. Të gjitha këto duhet të praktikohen, çdo njeri duhet i bëjë këto, o 2 herë në ditë, o 1 herë në ditë, po të paktën deri në 45 minuta, 1 orë është mirë ta bëj këtë lëvizje. Tjetër është leximi i gjërave që të kënaqin, parja e filmave që të kënaqin. Jo çdo gjë që të del përpara duhet patjetër ta shijosh. Dhe mbi të gjitha është këshilla që ka thënë Zoti. Kur zbrisni në tokë, po të besoni tek unë dhe po të zbatoni këshillat e mia, ka thënë, jeni të shpëtuar, të mbrojtur dhe të shpërblyer. Të shpëtuar nga dita e gjykimit dhe nga dita e varrit. Të mbrojtur nga e keqja që unë e kam krijuar. Pra njeriu mos presupozoj që vetëm ai është me mençuri, ai është më i pasur, ai është më i ditur dhe çdo gjë do të vej vaj. Përkundrazi, vështirësia, sprova është dhënë të mirë të njeriu, që ai të jetë në gjendje të dallojë të mirën nga e keqja. Të di si të mbrohet nga e keqja dhe të vlerësoj ato që ka. Pra, dhe prandaj është dhe këshilla kur thua ta kërkosh mbrojtjen ke Zoti, të thuash o Zot, kërkoj tek ty mbrojtje nga e keqja që ti e ke krijuar. Dhe Zoti e ka dhënë këtë premtim. Dhe thot, kur një njeri ndalon diçka që e kënaq, për hir të kënaqësisë time, sepse Zoti kënaqet kur njeriu zbaton këshillat. Ashtu si prindi kënaqet kur fëmia zbaton këshillat e mira që i ka dhënë prindi. Dhe kur vjen fëmia i thot sot mora 10, mora 9, ose sot bëra 1 orë fizkulturë, sot zhvilluam këtë aktivitet, kënaqet prindi. Dhe Zoti kënaqet. Po nëse prindit mund të shpërblej me një fjalë të mirë se aq i ka mundësit, Zoti të shpërblen nga 10 herë deri në 700 herë. Kur ti ke ndaluar një diçka që të kënaq ty, por se kënaq atë, ose kur ndalon diçka që e kënaq atë ndalesa, atëre ke një shpërblim. Dhe ajo që është e lidhur dhe me aktivitetin fizik, apo me meditimin, se bota e rekomandon shumë meditimin, yoga, për një qasje holistike, pra duke menduar në vetvete, me një mendim pozitiv. Për shembull, unë s'kam gjë, unë këtë hall do ta kaloj, edhe kjo ndikon sepse njeriu ka ndjenjën e autosugjestionit. Pra, kur ti e përgatit veten që kjo që më ndodhur mua është diçka e zakonshme. Pra, nuk ushqen mendimi negativ, që të presish nga e keqja të keqen, por thua kjo e keqja do kaloj, edhe bën një plan, një program në mendjen tënde. Je dhe më i kthjellët si mund ta kalosh. Je dhe më i kthjellët. E kupton? Ose ku kalon nga një aktivitet lodhës në shlodhës, nga një person i cili të ka ofruar një stres tek njeriu që njeriu me jetë i dallon, cilin ka që jep harmoni, si pozitive, cili doli ky thua ndonjëherë, e ke vënë re, të del përpara. Dhe mundosh dhe ti shmangesh. Pse? Sepse do të krijoj një bisedë mërzitëse. Atëherë të zgjedhësh edhe shoqërinë ndikon. Por meditimi me adhurim fetar është provuar shkencërisht nga shkencëtar të gjitha besimeve përkatëse. Persona të cilët zbatojnë përveç adhurimit, besimit që kanë dhe praktikën fetare, ata gëzojnë një shëndet të plot, fizik, mendor dhe shpirtëror. Dhe po t'i vësh re, këta njerëz janë dhe më të urtë, më të matur, dhe nuk kanë shumë strese. Po pse s'kanë shumë strese? Është premtimi i Zotit që i mbroj unë, thot. Sa thuhet që ai që përmend Zotin, e keqja i afrohet deri ke syri.
dhe largohet prej tij. Se e keqja ekziston për rreth nesh. Po që të largosh, duhen disa gjëra, duhet dituri, po dhe adhurim, besim ke Zoti. Doktor, faleminderit për këshillat e vyra, edhe që ishit pjesë në këtë emision. Faleminderit dhe juve. Atëherë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni të sotëm, duke shpresuar që të keni përfituar sadopak nga tabloja dhe këshillat e doktorit. Ju lë takim në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.